Ky sezon nuk ka ardhur i mbar për fermerët në Mallakastër, një ndër zonat më të njohura për kultivimin e qershis. Ata ngren shqetësimin e rënjes të ndjeshme të prodhimit dhe tharjes së pemëve për të tretin vit radhazi. Prodhimi është shumë i dobët. Vjallë në faktori kohës i kapi një i ftohtë gjatë lullëzimit, edhe si që shikoni gjendja është shumë e dobët. Ne nga vitet e tjera kemi qenë shumë mirë. Kjo ndodh në sistemi klimës, si duket temperaturat e larta, në ata cilat e vjerme ka lëvon shumë probleme, dhe qershia është një bim që dojnë që lagështirën, edhe vendin e ftohtë. Na pure vapë, na që ka ndryshuar klima që bën vapë shumë, nuk bëhet qershia të neve tani. Tani të neve më bëhet pajamja, udhëri, udhëri ka vesh mirë, përgjithësi, si vetë, udhëri ka bërë plot. Qershit dëmtuar në ekonominë tuaj, mos flasë për qershit. Po tjera, ata se vëmë çam 10 vjeçare ato, po të bëjnë një kutal qershia pa të thajnë. Dhe ato vetë nuk kam, ikim vetë. Banorët pohojnë gjithashtu se kostot e papërballueshme të mirëmbajtjes kanë rënduar situatën. Jo, ai prep, nuk dua me. Pse? As i vjerim dot, as i shesim dot. Sa kishte? Unë kisha 130 rajnë. Tani? Tash s'kam asnjë. Ja, po pat aty në atë rrugës ishin një 3-4 aty në rrugë, ato që kanë ngelu shumë. Ata që janë marrë të kjo mbaj shpresat që kanë hedhur punë e pleja, do 2 herë ta punësh qeshim. Në rast se thash qeshi. Ja të marrësh të qesh. Përballë kësaj situate, një pjesë e madhe e banorëve kanë nisur të heqin dorë nga kultivimi i qershis, duke i prerë pemët për t'i zëvendësuar me kultura rezistente si ulliri.